Vjetra bashki dyfishuan tarifat e pastrimit dhe të gjilbërimit për të përballuar kostot e dërgimit të mbetjeve në incinerator. Megjithse, qeveria u dha 5 milion euro shtesë, të dhënat e analizuara nga Investigative Network Albania, të vëna në dispozicion nga dokumentet zyrtare, bashkit apo kontratat përkatëse, tregojnë se kostot për incinerimin e mbetjeve në këto bashki u rritën deri në 50% në krahasim me vetëm një vit më parë. Investigimi i kryer ka marrë bashkitë Durrës, Shijak, Patos, Vlorë, Fier apo Lushnje, të cilët lidhen marrëveshje me inceneratorin e Fierit dhe të Tiranës për depozitimin e mbetjeve që prodhohen në territoret e tyre, duke rritur kostot e banorve për pastrimin. Emergjencës së trajtimit të mbetjeve, me të cilën u përballën 10 bashki gjatë verës së kaluar, po shteti lokal nuk ju përgjigj dot, pasi shfaqen vështirësi financiare pas kërkesës së kryeministrit për t'i dërguar mbetjet urbane tek inceneratorët. Në këtë situatë, Ministria e Financave u shpërndau një fond prej 5 milion eurosh 21 bashkive që u gjendën në vështirësi financiare për shkak të kostove për dërgimin e mbetjeve tek inceneratorët. Përfitues më i madh i këtij fondi ishte bashkia Durrës me 2 milion euro, por pavarësisht mbështetjes së qeverisë, bashkia nuk ishte në gjendje të përballonte kostot e incinerimit, ndaj në këtë mënyrë mori vendimin për rritjen e tarifave për banorët e saj. Nga 2.300 lekë që ishte tarifa e pastrimit gjatë vitit të kaluar, këtë vit një familje në Durrës do të paguaj 3.500 lekë për pastrimin. Kështu, tarifa e pastrimit për qytetarët, që përdoret për të mbuluar një pjesë të kostove të inceneratorve, është rritur me thuajse 40% krahasuar me një vit më parë, ndërsa në total, qytetarëve të Durrësit ju janë dyfishuar të gjitha tarifat. As bashkisë së Shijakut nuk i mjaftuan 20 milion lekë që i dha qeveria si grant mbështetjeje për emergjencën e krijuar pas mbylljes së Porto Romanos. Zgjidhja për përballimin e kostove edhe për bashkinë e Shijakut është gjendur te rritja e tarifave. Më konkretisht, tarifa e pastrimit për familjet është bërë 2.500 lekë nga 1.500 lekë që ishte më parë, me një rritje që shkon deri në 70%. Një shkrese e tetorit në vitin 2021, që prefekti i Fierit ju dërgoi bashkive të qarkut në lidhje me masat e marra për dërgimin e mbetjeve në impiantin e trajtimit të mbetjeve urbane dhe prodhimit e energjisë në Fier, i informon të bashkit se depozitimi i mbetjeve për incinerimin do të bëhej me kosto 0 lek, por kret ndryshe nga shkresa e prefektit, bashkia e vogël e Roskovecit, për shkak të distancës e largët të dërgimit të mbetjeve në këtë impiant, ka dyfishuar tarifat e pastrimit për qytetarët. Kështu, tarifat e pastrimit janë rritur me 50%, referuar kostos që ka bashkia ndaj këtij shërbimi. Bashkia e Fierit është e vetmja që ka pasur ulje shpenzimesh për menaxhimin e mbetjeve. Ajo i dërgon mbetjet pranë inceneratorit të Vërrisë, që është në territorin e saj, dhe prej vitit të kaluar grumbullon mbetje urbane, por ende nuk i djeg ato. Por as banorët e Fierit nuk i kanë shpëtuar rritjes së tarifave. Tarifat e gjelbërimit dhe ndriçimit janë dyfishuar. Edhe Bashkia e Vlorës për menaxhimin e mbetjeve parashikon të shpenzoj, sipas dokumentit të vënë në dispozicion të Ina Medias, rreth 125 milion euro, apo 1.2 miliard lek. Në total, buxheti i pastrimit të këtij viti në Bashkinë e Vlorës është parashikuar të jetë 268 milion lek. Për përballimin e këtyre kostove, Bashkia e Vlorës ka parashikuar rritje të tarifave të pastrimit vetëm për një kategori biznesi, të cilat shkojnë deri në 30%.